Bizneset private në Kosovë për dëshirojnë prodhimin e Coca-Cola-s brenda vendit. Alianca Kosovare e Bizneseve ka bërë një kërkesë drejtuar institucioneve shtetërore që të bëjnë të mundur hapjen e njësie të firmës prestigjioze amerikane Coca-Cola në Kosovë. Menaxheri i AKB-s për rajonin e Ferizrajt Nexhat Hasani thotë se që sa vjet pas lufte, bizneset kosovare janë të shtrënguar që këtë produkt shumë të kërkuar ta marrin veç nga Serbia. Të dihet që Coca-Cola i ka në gjitha shtetet e botës i ka njësit prodhuese të vetë, ashtu që ne kemi kërku një gjatë tilë që të bëhet edhe në Kosovë. Në rend parë kishme zbut varfrin dhe kishme rrit numërin e të punësurve, se sigurisht që kishin me punësu qindrat të punësum aty. Konsumi është mjaft i madh, është një qarkullim dikon rreth 30 milion euro vjetor, kështu që konsiderojmë që ka qenë një iniciativë mjaft e mirë, por fatkeqësisht ne kemi marrë përgjigje negative nga kompania Coca-Cola, kështu që ne nuk kemi pas zgjidhje tjetër posa të drejtohemi institucioneve tona. Se arsyet tona ata që veç në Beograd mund të ne nuk i dim ato arsyet pse ata e japin një përgjigje të tillë, se vetëm nga Beogradi ne mund të furnizohemi, ajo parimisht është në kundërshtim me ligjet e organizatës botërore tregtisë, është në dështim me ligjet mbi monopolizimin e tregut, se tregu është i lirë, tregu duhet të furnizohet nga kushdo dhe kohdo, kështu që ne nuk jemi parimisht që të furnizohet vetëm nga Shqipnia, mundet nga Maqedonia, nga Bulgaria, nga në një vend tjetër që është mai afert, me sen se ditë që kosta e prodhimit është lartë edhe në transporti kushton mjaft shtrejta, atëherë nuk e vlen që të merret nga shtetet e larta, mirë po mundet nga këto vendet e regionit, nga ndonjë shtet tjetër të furnizohet. Mirë po e mira, smirës është që Coca-Cola të hapë njësi produse në Kosovë, edhe që tregu kosovar të furnizohet nga prodhimi vendor, jo nga Serbia ose çfarë do vendi tjetër. Ata që më së shumti po dëmtohen në mungesë të një njësie prodhuese të Coca-Colas në Kosovë, janë bizneset që me këmbgulje nuk dëshirojnë të marrin prodhime nga Serbia. Njëri nga ata që u ka bashkangjitur kësaj kërkese është edhe afaristi Sulejman Eziri. Ai ashpër kritikon institucionet vendore që nuk po bëjnë asgjë për përkrahjen e bizneseve të tyre dhe për ekonominë e vendit. Po të bisedosh me një zyrtar politik, ai thot kompania e ka këtë çështje. Tash si është e mundur një kompani ta dirigjoj një shtet, po edhe atë shtet ta dirigjoj me një artikull ta nëmikut ta bjen në Kosovë. Unë vetëm që ta nuk më kuptuaj. Gjithaj kuptoj, kjo është e pa kuptueshme. Sësa i përket asaj, unë e për veti shumë kërkesa kom bëhe, në Shqipni kam qenë edhe në Coca-Cola, nuk kom mujtë me deportue. Coca-Cola e Shqipnis mu më ka thonë se duhet të mirën disa biznise në Kosovë, në përmjet AKB-s, në përmjet institucionëve të Kosovës, ta bini një kërkes kote na, edhe na do t'ja vlejujmë. Se kam bo një pytja, a ka bol furnizim Coca-Cola e Shqipëris për tregun e Kosovës, ka thonë gjithsesi ka bile edhe ma tepër. Madje, ky afaris shkon edhe më largë, thotë se nuk i kam betur tjetër, vec ata sjell në të zez Coca-Cola nga Shqipëria. Po nga Shqipëria do të tentoj edhe në zez me morë nëse nuk më lejon kuvendi i Kosovës. Është produkt shumë i kërkuar? Është i kërkuar, konsumatorët janë zhgënjyn, po i falenderoj konsumatorët e Plus Marketit, megjithëse edhe ata e kanë kuptuar situatën. Menaxheri i AKB-s për rajonin e Ferizajt thotë me shumë përgjegjësi që ai market që nuk e mban Coca-Colën është i dëmtuar që në start. E thamë me shumë përgjegjësi që njerëzit që nuk kanë Coca-Colën në një market të veçantë, atëherë ato markete janë të dënuar që një numër i konsiderueshëm i njerëzve të mos orientohet te ta. Kamenic është bëjt një darsëm dhe aty thotë Polu Biga Milosha, më falë që për flasë këtë fjallë në gjuhën sërbe, Shqipi vjen Puthe Miloshin dhe qatë Coca-Cola produkt krejt ata krushqi e kanë përdur, kjo është një të merë për kumbin tonë, nuk dihune shka të thasë ma tepër. Alianca Kosovare Bizneseve, kërkesën për hapjen e një njësie të prodhimit të Coca-Colas në Kosovë e ka bërë në shumë adresa, duke filluar nga Kryeministria, Ministria Tregtis, Ekonomis, Financave, Ambasadës e SBA-ve në Kosovë e të tjera. AKB kërkon që këto autoritete që të ndikojnë në kompaninë e Coca-Colas që të ndryshoj politikat e deritanishme.